Një përleshje me grushtesh përtheu në parlamentin e Turqisë të premten kur një deputet i opozitës u sulmua pasi bëri thirrje që kolegu i tij i burgosur në akuzën e organizimit të protestave antiqeveritare të pranojë në asamblen kombëtare të vendit. Pamjet video treguan deputet të partisë në pushtet AKP duke goditur me grushta me cik në foltore dhe tjetra të tjerë u bashkuan në përleshje. Lulla Gjaku u shpërnda në shkallët e bardha të foltores. Atalaj u dënua me 18 vjet në vitin 2022 pasi u akuzua për përpjekje për të përmbysur qeverinë në akuzën se organizoi protestat mbarkëmtare të Parkut Gezi në vitin 2013 me filantropin Osman Kavala, gjithashtu tani i burgosur dhe 6 të tjerë. Të gjithë i mohojnë akuzat e ngritura. Pavarësisht nga burgimi i tij, Atalaj u zgjodh në parlament në maj të vitit të kaluar për të përfaqësuar Partinë e Punëtorëve të Turqisë. Parlamenti i hoqi mandatin, por më një gusht të këtij viti gjykata kushtetuese e shpalli të pavlefshëm përjashtimin e tij. Ne nuk kemi të befasuar që ju e quani Gjan Atalaj një terrorist ashtu siç bëni me të gjithë ata që nuk janë me ju, u tha sik ligjëvendësve të AKP-s. Por terroristët më të mëdhenj janë ata që ulen në këto karrike, shtoi ai. Nënkryetari i kuvendit deklaroi një pushim prej 45 minutash pas përleshjes me grushte. Partia e Punëtorëve të Turqisë bëri thirrje gjithashtu për lirimin e Atalaj nga burgu. Zënkat nuk janë të padëgjuara në parlamentin turk. Në qershor, ligjvendësit e AKP-s u përleshën me deputetë të partisë Dem Pro Kurde, lidhur me ndalimin dhe zëvendësimin e një kryetari bashkie të partisë Dem në Turqinë Juglindore për lidhje të dyshuara me militantët.